jetë triumfi i qytetarëve mbi kapjen e shtetit pabesisht, që nga bërë e vëndit me kushtetut, e në vimësi duke shkatruar kushtetutën dhe duke mos e respektuar atë në mënyrë të qëllimshme për të qenë sot në këtë situatë kaq të fortë të pasigurisë kushtetuese, juridike, sociale, ekonomike, që është edhe nxitja kryesore e largimit të trinjve dhe të forcave më krijuese të shoqërisë sonë. Referendumi do të jetë shpata e Damokleut, jo ndaj kësaj qeverie, e cila është e ikur, të jeni të sigur për këtë gjë, por edhe ndaj çdo qeverie që do të vi në të ardhmen, që do të guxojë të sillet një të njëmitën si kjo me qytetarët e Shqipërisë, me interesin publik, me kushtetutën e vendit dhe me interesin kombëtar dhe me procesin aq të rëndësishëm të integrimit evropian që u bë e pamundura për të minuar, si që dini ju të gjithë. Në shtator kemi punë tjera, e do të punojmë për qeveri teknike, sepse duhet të dalim për zote edhe çështjes negociatave, sepse nuk ka shanse që të bëhet në një hap për para me këtë qeveri. Vërejtja ime është kjo, parlamentit të mblidhet që tani,